24,89 euro për megawatt. Ky ishte çmimi surpriz që na erdhi me ofertën e kompanisë, një nga kompanive më të mëdha në Europë për sa i përket prodhimit të energjisë, asaj të Voltalia. Ky çmim ishte 24,89 krahasuar euro për megawatt, krahasuar me 55 eurot që ishin tavani që ne kishim vendosur në këtë ankand ndërkombëtar. 24,89 euro për megawatt, krahasuar me çmimin mesatar të bursës hungareze për vitin 2019 prej 50,36 eurosh për megawatt. I nderuar zoti kryeministër, të nderuar ambasador, i nderuar zoti Klerk, i nderuar kryetar i dhomës franceze të tregtisë, zoti Roche. Ju falenderoj të gjithëve që jeni këtu sot, në këtë ditë gëzuar, që është një ditë e shenjtë për shqiptarët. Nuk do punonim për asnjë arsye tjetër në ditën e Kurban Bajramit, pasi është një ditë që njerëzit e kalojnë me familje, është një ditë e paqes dhe e bekimit të Zotit, por sot lajmi është aq i mirë sa besoj është pjesë e kësaj dite të lumtur. Sot ne jemi këtu për të firmosur marrëveshjen midis qeverisë shqiptare, pra Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë dhe kompanisë gjigande të energjetikës franceze, asaj të Voltalia. Kemi kaluar një proces që nuk meriton thjesht të përmendet si një proces model. Por është një proces që në një bisedë që kam pasur kohët e fundit me disa nga ekspertët e Harvardit, më shtën që do të përdoret si një case study për të parë se si një proces kompleks në një vit kaq të vështirë ekonomik arrin të ketë një sukses të tillë, duke pasur një bashkëpunim të shkëlqyer midis një qeverie të shteteve të Ballkanit dhe një qeverie nga ato që sot udhëheqin Bashkimin Evropian. Pra, ky sukses sot nuk është vetëm një sukses për sa i përket rritjes ekonomike të Shqipërisë. 100 milion, mbi 100 milion euro do të injektohen në ekonominë tonë. Por mos harojmë që jemi në vitin 2020, një vit i vështirë ekonomikisht për mbarë botën. Dhe Voltalia ka gjetur atraktiv tregun shqiptar për të investuar pikërisht këtë shumë të konsiderueshme në vitin më të vështirë ekonomik për mbarë botën. Mos harojmë të gjithë punën që kemi bërë dhe mos harojmë faktin që kemi ngritur një proces model i cili padyshim do të ndiqet edhe në ankandet e tjera ndërkombëtare, qofshin to për energjinë, infrastrukturën apo për çdo lloj zhvillimi tjetër ekonomik që do duhet të ketë në vendin tonë. Kemi ecur krah për krah me Bergjin. Kemi pasur mbështetjen e tyre nga fillimi dhe unë gjej rastin që t'i falenderoj, por sigurisht ata nuk janë sot këtu, pasi ne kemi një numër të limituar. Persona që duhet jenë prezente dhe për më tepër udhëtimet, siç ju e dini të gjithë, janë shumë të vështira dhe gjej rastin që t'i falenderoj Sion e Voltalia, që gjeti mundësin dhe guximin për të udhëtuar në kohë kaq të vështira dhe për të qenë prezent sot këtu, pa deleguar firmën, po për të firmosur së bashku këtë kontratë kaq të rëndësishme. Unë dua të falenderoj të gjithë ekipin tim. Kemi punuar deri mbrëmë në dark vonë për detajet më të vogla që kjo kontratë të jetë model dhe asnjëra nga palët mos të ketë asnjë hije mbi të. Kemi punuar në mënyrë skrupuloze, sepse duam të nisim me një herë nga puna. E kam thënë kur hapëm procesin e këtij ankandi, ashtu dhe kur erdhën ofertat, që ky ishte një proces me të gjitha detajet e dokumentacionit brenda. Por faza e negocimit ka qenë edhe ajo serioze dhe asnjë nga grupet nuk ka toleruar që të kalonte asgjë e pasqaruar mirë. Sot ne do të firmosim për t'i hapur rrugë ndërtimit të këtij parku sa më parë, për t'i hapur rrugë një bashkëpunimi të ri. E kam biseduar pak më parë me ambasadorin. Kjo është një kartë, një business card e Shqipërisë në Francë. Me këtë proces ne do të krenohemi, me këtë proces ne kemi hapur një rrugë të re, me këtë proces ne kemi krijuar një shembull për investitorë të tjerë francezë, të cilët janë të mirë pritur në vendin tonë dhe do kenë suportin dhe gjithë mbështetjen e qeverisë. Dua të falenderoj kryeministrin për besimin që më ka dhënë
për të bërë të gjithë këta ankan ndërkombëtar dhe të gjithë procesin. Dua ta falenderoj për të gjithë nxitjen që i ka bërë të gjithë grupit ton të punës dhe uroj që të mbledhemi së shpejti në këtë hapësirë që tashmë është bërë tradicionale për ne, për të dhënë lajme të mira për ekonominë, për energjinë dhe për infrastrukturën shqiptare. Ju falenderoj, kryeministër. Përshëndetje të gjithëve, bienvenue. Është një ditë e shënuar pushimi në kalendarin e Shqipërisë. Kjo sot më janë dhe përfitoj nga rasti që të gjithë atyre që na ndjekin, t'i uroj edhe një të gëzuar Kurban Bajramin. Me kërkesën për mirë kuptim që ne e kemi thyer këtë ritual pushimi, por e kemi bërë pikërisht sepse na zhdukur e udhës që para të mos ju mohoj miqve francez mundësinë për të qenë të pranishëm në nivelin më të lartë të drejtimit të kësaj kompanie të madhe dhe nga ana tjetër të bindur që sidoqoftë ky është një lajm shumë i bukur për ekonominë dhe për imazhin e vendit tonë, pasi me firmosjen e marrëveshjes sotme në Shqipëri do të filloj nga puna një emër i madh dhe Voltalia do të na ndihmoj jo vetëm që të diversifikojmë energjinë në Shqipëri duke përdorur diellin, por edhe që të hedhim më shumë dritë mbi Shqipërinë në Francë, ku Shqipëria ende njihet pak dhe në përgjithësi nuk njihet sakt nga njerëzit cilët ja kanë dëgjuar emrin përgjithsisht jo për arsyet e duhura, apo më sakt jo për arsyet që ne do të dojmë. Shqipëria është një vend i mrekullueshëm dhe një nga asetet më të çmuara të këtij vendi është se ka një pasuri të jashtëzakonshme në ujë dhe në diell. Dhe pikërisht mbi këtë pasuri të jashtëzakonshme mund të ngrihet dhe po ngrihet një sektor energjetik gjithnjë më i fort. Dhe falë edhe këtij investimi të parë tek dielli, një sektor energjetik që është jo vetëm i bazuar në masën e vetë dërmuese tek energjitë e rinovueshme, por shton me këtë investim edhe energjinë diellore si një potencial i madh që sapo nisim ta shfrytëzojmë. Dhe këtu besoj që vlen të kujtohet fjala e Thomas Edisonit, i cili thoshte shumë vitën parë që do të investoja tek dielli dhe energjia diellore dhe shpresoj të mos na duhet të presim derisa të mbarojnë nafta dhe qymyri para se ta zhvillojmë këtë lloj energjie. Dhe ka kaluar pothuajse një shekull nga kjo shprehje vizionare e njërit prej disa prej shpikeve më të rëndësishme të njerëzimit, por këto fjalë janë drejtuar Henry Fordit. Dhe për gjithë ata që
nuk e kujtojnë, Henry Fordi ishte përfaqësues i lartë i botës së zhvillimit ekonomik dhe të drejtuar ndaj tij thuajse një shekull më parë janë sot edhe më kuptimplota kur faktikisht bota po ndeshet me sfidën e madhe të ndryshimeve klimatike dhe me nevojën e madhe për të shtuar forcat dhe energjit në mënyrë që këto ndryshime klimatike dhe nevoja për energjit pastër të adresohet sa më shpejt dhe në mënyrë sa më të qëndrueshme që të jetë mundur. Nga ana tjetër është një lajm i gëzuar ky edhe për atë që nëvizoi ministria, sepse vjen në një moment jashtëzakonisht tronditës për botën mbarë në aspektin jo vetëm shëndetësor, por edhe në aspektin ekonomik. Dhe më vjen jashtëzakonisht mirë që vjen nga Franca. Ne kemi dëshiruar dhe dëshirojmë shumë që Franca të jetë shumë më e pranishme në Shqipëri në aspektin ekonomik dhe kjo është edhe një nga ambicjet e shpallura të vetë presidentit Francës, i cili sheh tek rajoni ynë një hapësirë ku Europa duhet të investohet në një sër planesh dhe jo thjesht në planin e procesit të integrimit europian si tillë në vetvete. Sipas një raporti të Komisionit Evropian, Shqipëria në sajt pozitës gjeografike dhe të burimeve natyrore ka një potencial ndër më të lartët për zhvillimin dhe shfrytëzimin e burimeve të rinovueshme të energjisë. Dhe ne jemi shumë të privilegjuar sepse zotrojmë një ndër rezervat më të mëdha hidrike në Europë, në raport kuptohet me gjeografinë tonë, dhe jemi vendi i dytë më i pasur me ujë pas Norvegjisë. Por, nga ana tjetër, shumë studime flasin për kërcënimin e ngrohjes globale mbi burimet ujore dhe një studim i Bankës Botërore thotë se deri në vitin 2050 prurit e lumenjve mund të paksohen me 20%. Gjë që e bën edhe më të rëndësishme edhe më të domosdoshme politikën energjetike të fokusuar tek energjia diellore. Natyrisht ne jemi të lumtur që jo vetëm kemi kompaninë Voltaria që është një garanci e padiskutueshme në çdo aspekt, por që kompania Voltaria ka ardhur në Shqipëri duke ofruar një çmim që përbën një rekord në fakt krejt të papritur për ne, por edhe të papritur për shumë të tjerë që e kanë parë me vëmendje këtë ankand dhe që vazhdojnë të pyesin lidhur me këtë ankand. Tani francezët janë njerëz bujar, po nuk njihen si bamirës që nuk i bëjnë mirë llogarit. Kështu që jam i sigurt që llogaria është bërë mirë dhe ky çmim që as vetë kinezët nuk do e kishin thyer dot, sepse kinezët njihen për oferta anomalisht të ulta, përbën një arsye shumë fort që ne të besojmë se jo vetëm do të kemi sukses, por se edhe Voltaria do të ketë sukses, dhe kështu me zipresim që të na kërkoj të shtoj kapacitetet dhe të zgjerohet më shumë
në këtë vend ku duket sikur dielli ka beben e syrit, pasi faktikisht kam parë një studim mbi orët e diellit mbi rajonin ton, edhe përfshirë edhe orët e diellit mbi Shqipëri dhe zona ku do të ndërtohet ky park i parë fotovoltaik është zona me orët më të gjata të diellit në vit, jo vetëm në të gjithë rajonin, por edhe në Shqipëri. Pra, mjafton të spostohemi nga ajo zonë jo shumë dhe orët e diellit në vit ulen. Në fund dua të them se më vjen mirë edhe për një arsye tjetër, se me Voltalian që nënshkruan sot marrëveshjen, do të kemi një dëshmitar francez që do të mund të thotë se si u gjend, si u ndje, si e kaloi procesin me qeverinë e korruptuar shqiptare, me qeverinë që shihet shpesh me përmes një dylbie tradicionale paragjykimi, që është një paragjykim i lidhur me vetë Shqipërinë. Dhe besoj që edhe për Voltalian do të ndodhë po ashtu si që ka ndodhur edhe për Tapin, po edhe për një sër investimesh të tjera, që kur të flasin për eksperiencën e tyre në Shqipëri, do të gjendën përballë njerëzish që nuk kanë për t'i besuar ato që do thonë, sepse paragjykimet janë shumë të forta. Po besoj që qeveria, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë kanë treguar në këtë proces për partner, tani më janë partner ekonomik të Shqipërisë, partnerët francezë të Voltalias, se qeveria e korruptuar dhe Shqipëria e korruptuar janë stigma të ndërtuara në kohë. Natyrisht jo pa arsye, në 30 vite të vështira të një kalimi jo të lehtë nga një regjim jo thjesht diktatorial dhe komunist, por një regjim që e kishte mbyllur Shqipërinë si asnjë vend tjetër të Evropës dhe që faktikisht e kishte bërë koren e veriut në mes të Evropës në një sistem funksional demokratik me institucione të forta dhe të qëndrueshme. Sigurisht që nuk është një proces i lehtë dhe nuk është një proces i shpejtë dhe patjetër që ne kemi shumë për të bërë ende edhe në luftën me korrupsionin, edhe në garantimin e një standardi transparence që të karakterizoj të gjitha proceset, jo thjesht proceset e mëdha si ky proces me një kompani kaq të madhe dhe kaq prestigjioze. Megjithatë, sidoqoftë, ajo që unë dua t'i them këtu drejtuesit Voltalis dhe gjithë miqve francez është që i lutem mos përtoni të tregoni historinë tuaj me qeverinë shqiptare, sepse kjo do të na ndihmojë shumë, siç do të na ndihmojë jashtëzakonisht shumë me kompanitë franceze dhe me kompani tjera, fakti që ju tani më jeni këtu dhe që do të filloni punën këtu. Sepse ne mund të themi fjalët më tërheqëse për Shqipërinë, ne mund të mbledhim faktet më kuptim plota për Shqipërinë, ne mund të bëjmë fushatat më impresionuese mediatike për turizmin shqiptar dhe mund të harxojmë edhe lek pa fund, gjë që nuk e kemi bërë, por në fund të ditës, nëse dikush, një kompani, një supermarës në Francë, apo kudo qoftë në Europë, ose më tej, do të tërhiqej nga fjalët, nga faktet, nga spotet televizive, dhe do të thoshte
pse mos shkojnë në Shqipëri, për pare se sa të merë dhe vendimin, do të ngrinë telefonin dhe do pyes kush është në Shqipëri. Cilët janë aty që ndërkohë po investojnë. Dhe nëse përgjigja do të ishte se s'është asnjë, atëherë sigurisht që do të ishte shumë e vështirë të merrë këtë vendim. Kështu që në një sens të caktuar, Voltalia hyn tek ai grup kompanish të mëdha që unë i quaj akullthyesit. Akullthyesit e ndarjes me akull që karakterizon marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe botës së madhe të biznesit serios ndërkombëtar kur vjen puna për të investuar në Shqipëri. Është një akull që po thyhet gjithmonë më shumë, po thyhet në mënyrë gjithmonë më domethënëse, por ne kemi ende disa vite përpara ku na duhet durim i madh për ta thyer përfundimisht dhe shkrirë këtë akull. Dhe për këtë arsye unë ju falenderoj shumë. Ju sigurisht keni ardhur këtu për të fituar, nuk keni ardhur këtu për të thyer akullin për ne dhe për të bërë bamirësi. Unë këtë e kam shumë qartë. Por fakti që edhe ne do të fitojmë për ju shumë më tepër se sa një park fotovoltaik, sepse vendosja e flamurit Francës përmes emrit tuaj në hartën e investimeve tuaj të Shqipërisë është një vlerë shumë më e madhe në sytë e mi se sa vlera jo e vogël e një mbi 100 milion euro që ju do të investoni. Dhe nuk dua ta tepëroj, por jam i bindur që nuk është e tepërt që të falenderoj ambasadoren, e cila në mënyrë të vazhdueshme për hir të vërtetës ka bërë përpjekjet e veta në këtë drejtim. E di që ka pasur punë vështirë për t'i bindur kompanitë franceze se këtu nuk është një vënd ku do lën kokën, po është një vënd ku mund të bëjnë investime me të sukseshme, por si do qoftë edhe fakti që sot këtu është Voltalia lidhet edhe me ambasadoren e cila qysh në garën e më parshme ka bërë të gjitha përpjekjet dhe nuk e kam pasur mundësin t'ja them sepse duhej që Voltalia të vinte këtë ditë për të firmosur marrëveshjen që t'i them shumë falinderit. Dhe po ashtu të falenderoj edhe një agent francez në Shqipëri i cili është më shqiptari ndër francezët dhe më francezët ndër shqiptarët, Julien Roshin, nuk diskutohet që ai vazhdon punon për Francën, por jam i sigurt që asnjëherë, gjithmonë më pak, në fakt, nuk e harron edhe punën për Shqipërinë. Dhe për këtë arsye jam shumë mirënjohës dhe Julienit që në mënyrë thuajse heroike i ka rezistuar tundimeve në momentet vështira të vendit tonë, sidomos në vitin 97, për të larguar nga Shqipëria. Dhe Julieni është një simbol, në fakt, për të gjithë shqiptarët që nuk e humbasin durimin me këtë vend, që kush nuk e humbet durimin dhe beson tek puna e tij, këtu patjetër që bën sukses. Shumë faleminderit gjithë. I nderuar zoti kryeministri, zonja ministri, shkëlqësi tuaj ambasador, të nderuar miq, jam i lumtur që jam mes ju sot këtu për shkak pavarësisht të gjithë kësaj krizës Covidit dhe ju falenderoj shumë për fjalët e ngrohta, por ishte detyrë dhe detyrim nga për mua sot që të isha këtu sepse ky projekt është jo vetëm i rëndësishëm për kompaninë tonë Voltalia, por gjithashtu ka shumë domethënie dhe për Voltalian.
Fakti i thjeshtë se ne ishim të gatshëm të nënshkruajmë këtë, jemi të gatshëm të nënshkruajmë këtë marrëveshje sot së bashku, është një punë e shkëlqyer dhe së pari do doja të nënvizoje se sa përjashtimore, pra, se sa unike është të shikosh qeverinë ose qeverit në këtë botë që t'jen tafta të shqyrtojnë të tila në lojë proceses me garën si filim dhe më pas me zbatimin në praktik të kontratës që vijon. Ekipet në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë kanë kryer gjëra që pak qeveri në botë kanë qenë tafta të kryejnë. Voltalia është e pranishme në më shumë se 20 vende në botë. Kështë unë mund të dëshmoj se sa e rrallë është kjo, si ndodhi. Disa pak kontrata energjetike janë nënshkruar në muajt e fundit të këtij viti në botë dhe kjo nuk është gjë e lehtë për të kryer dhe do doja të falenderoj të tërë individët që kanë punuar, ekipit të ministrisë që kanë qenë pjesë e këtij procesi, transakcioni dhe gjithashtu të gjithë konsulentët, juristët si këtu në Shqipëri dhe jashtë saj, të cilët e kanë mundësuar këtë ditë të sotme dhe padyshim me falëndrimet të posaçme për kolegët e mi të Voltalës që kanë hasur edhe ata vështirësitë e tyre dhe për të udhëtuar në gjithë të kohë krize. Ky projekt që ne po ngrejmë dhe po ndërtojmë dhe po nënshkruajmë sot është nga më të mëdhenj nga shumë aspekte dhe standarde. Ky projekt është 140 megawattësh, është më i madhi në Ballkanin Perëndimor. Gjithashtu, edhe kur rrekem ta krahasoj me vendet e tjera, vendet e tjera, për shembull, do të ishte i dyti më i madhi dhe në Francë. Për shembull, do të ishte dhe më i madhin, goxha shumë i madh në Itali. Dhe projekti me energji diellore në Itali, që u zbatua në Itali vetëm një muaj, është goxha shumë më i vogël se sa ky sot. Pra, si të shvreni, ky është një projekt i rëndësishëm. Dhe jam i sigurt për këtë, dhe jam i sigurt jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Voltalien. Voltalia tashmë është e pranishme në Shqipëri në afat gjatë. Solar plants are long-term assets. Panelet diellore janë asete në afat gjatë dhe kur fillon të investon në parqe fotovoltaike, kërkon kohë. Dhe me zi presë që fillim zbatimin dhe me zi presë të rikthehem dhe të rikthejmë Shqipërisë sa më shpejt që të mundem për të filluar që të shijoj gjitha ato tiparet, veçanësitë e vendit. Voltalia aktualisht ka nisur të kryer të punës të investimeve vitën parë në parqe të vegjël diellore, ku ka qenë vetëm thjesht si ofrues shërbimesh për ndërtimin e këtyre parqeve fotovoltaike për kompani shqiptare të cilat donin të investonin këtë fush dhe Voltalia ka ndërtuar tre syresh jo shumë larg prej projektit Karavastas. Kemi mësuar gjatë kësaj kohë se ne gjithashtu mund të kryejmë biznes vetë si kompani si pas parimeve dhe standardeve tona në Shqipëri. Dhe kjo në ndihmoj neve që të punonim për këtë projekt edhe shumë të madhë, ku ne tashmë jemi thjesht, nuk jemi thjesht të ofru shërbimi, por investitor, për të investuar, pra, dhe kemi ofruar, dhe kjo në dha shumë vetbesim, dhe në ndihmoj që të ishim vërtet agresiv, sepse ky ishte një projekt shumë konkurues. I nderuar zoti kryeminist, ju tha që ne nuk jemi OJQ dhe padyshim që këtë e konfirmoj fuqishëm, përderisa jemi pjesë e bursës së Parisit, me shumë aksionar, qofshin këta individ, edhe investitor madhor, më të mëdhej,
sërish pra biznesi është thelpsor për një kompani, por çdo kush që punon brenda një kompani e di që jeta e punës është më e gjerë se sa thjesht fitimi në fund vitit. For the people dhe, of Voltalia, për ne dhe punojësit tanë Voltalia, we give a lot of importance. Ne i kushtojmë shumë rëndësi faktit të përmirësimit të klimës. And also dhe, to have as much as possible of development for dhe, krimit all the të zhvillimit gjithë qenit njerëzore që jetojnë në këtë planet. Ne kryejmë këtë si në Francë, në vendin tonë të origjinës, por dhe në shumë vende të tjera të Evropës, dhe po ashtu në Afrikë, dhe në Amerikën e Jugut, ku Voltalia është më e madhe aktualisht përpara Evropës. I know that here e di që në Shqipëri ne do të gjejmë competitive, however good business, business konkurent, por pozitiv, në afat gjatë, dhe Zoti Kryeministër, zonja ministre, ju tha që Shqipëria është e bekuar për klimës dhe natyrës, dhe kjo krijon goxha shumë potencial në energji diellore. Dhe kjo është e vërtet, ne jemi specialistë kësaj fushë, dhe kur e krahasojmë me vende të tjera Shqipërinë, absolutisht është e sigurt që do të ketë shumë shumë projekte të tjera vijuese në energjinë diellore në të ardhmen. Voltalia, dhe kjo do të jetë e mirë për energjinë elektrike që do të konsumohet në Shqipëri, por edhe do të jetë mirë dhe për eksportimin e saj gjetk. Kjo veprimtari ekonomike mund të ndodhë dhe mund të vijë në mënyrë edhe më të menjëhershme. Dhe kjo është edhe më e rëndësishme kur flasim për krizën aktuale. Gjendja e vështirë ekonomike ku ndodhemi në botë. Voltalia do të përpiqet dhe do të vazhdojë të zjerohet në afat gjatë këtu në Shqipëri, dhe ne padyshim do të jemi gjithmonë të lumtur ta dëshmojmë faqet çdo kujt në botë se cila ishte provoja jonë këtu në Shqipëri, siç dhe na u kërkua për jush, dhe aktualisht ne këtë gjë e bëjmë dhe në shumë vende të tjerë. Dhe jam i sigurt që kjo do të jetë e dobishme për suksesin e përbashkët vijues me Shqipërisë dhe Voltalias në Shqipëri. Ju falenderoj shumë. Falenderoj edhe një herë drejtuesin e Voltalias për fjalët e mira dhe sigurisht për vlerësimin që sapo tregoi për stafet tona të ministrisë dhe qeverisë shqiptare, por edhe për angazhimin që ju sot morët. Do t'ju ftoja që të kalojmë në pjesën e nënshkrimit. Faleminderit. Лёшка, ну,